Ciao, amore. Tek një vend me bë foto, por e pas kanë bëllë që ka ndaluar. Edhe makinën e kemi lënë aty në rrugë me ashtu. Arritëm, morëm një karotë kështu që të pusim rejnë, sepse e ka zënë gjumit të ka jo e vetja. I bëm dhe ca foto atje neve, po nuk e di nga që kishim lënë makinën aty dhe erdhi u afru një makinë tjetër. Dhe mendum se kishte me ne, po më duket thjesht donte me pyet për rrugën, po që ishte goxha poshtë makina dhe ne ikëm shpejt e shpejt pastaj. Një do ke dalë mirë, besoj nga ato të gjitha. Dhe tani jemi këtu tek IKEA. Ishim edhe dje, morëm o trajme disa gjëra dhe i pëlqyn disa shumë dhe erdi me marca tja nga këto që vendoset në përsurtare në përdolape si tip ndarje. Edhe do shofim prapë për ato. Sa po him brënda që duhet me maskë. Tu është një piktur, ku mund të bësh foto, por tani po përsh me ashensori. A ka njërë? Kemi jemi në qërën qarë të shi me kene se ku pa i kemë dhej? Kujtë? Do vë ndjama dhej? Ku dhej kemë? Dhej kemë që ka eme? Në këtë IKEA moj? IKEA dhe IKEA. Okej. E që do blesh? Nuk e din se që do blesh. Ja, do të marri këto kutijat që janë kështu. Për vendosur gjëra, për organizimin e gjërave se janë bërë dhe me ofertë. Në më thëmë nga 4 euro janë bërë 2 euro, po? Ku ta marrë këtu? Ma, do të shtyda ato në gjithë kohë. Të marrë dhe një tjetër, sepse atë e ka blokur rejë. Dhe nuk më përja asë një gjë, sepse teknikisht vetë që rejë ku në ka zënë rejë.
Ma è vero questo? Certo che non è vero, dai. Non è vero, è finto. È falso? Falso. Il laptop. E c'è proprio avanti? Ma a te c'è falso, se posso. Se pensa tu cacci un po' di danno. Scemi, ne può poi ninja con l'ose. L'ose? La doble ninja. C'è già la doble. Doble ninja. C'è già la per ninja. Ule ci si affatica noi. Per l'India. Per l'India. Ma. A sdoble c'è ninja me l'osti? Io ho un cambio di te. Che ble dia c'è ble vedia? Dia ble va te giuran per bozemron. Ok, kur ti kem te shpia ne shikojm, ok? Pa. To ishin ato për të cilat po flisja. Thjesht ajo i ka marr ngjyrë mente nga që dha ato dia e morë mente. Ka marr edhe një si tipi i kësajt me zinxhir, po ishte i bardhë edhe ishte çik më i vogël. Tu jemi në botën e aromës së mirë, ka shumë qiri me aroma shumë të mira. Mund të rikë gjithë ditën. Au, knaqa, knaqa. Shikoni çfarë gjeta këtu këto qirin. Dhe nga 3 euro janë bën 1.60. Janë 8 copë dhe më duhesh në fakt se kam nisë një DIY që në Shqipëri që e kam bërë një pjesë, po duhet bëja edhe ca dizenjë të tjera dhe ja ku i gjeta këto. Kanë dhe super aromë, është edhe ngjyra shumë e bukur, plus janë 8 copë dhe janë kështu të gjata fikse siç më duhen për atë DIY. Jam super shumë e lumtur. Tu janë gjithë mobiljet e paketuara. Shikoni. Që kush do një mobilje që i pëlqen kur e shef aty, merr kodin edhe mund t'i marri këtu direkt dhe ti formoj vetë në shtëpi. Se normal që kush i ke direkt në zënë vend. Mbaje kozi, mirë. Mbaj me detyrë që mos ta lëvizësh dorë, edhe më kap dhe mua, okay? Unë do hypi këtu, mirë. Kozi. Pa. Okej? Pa. Vëse unë në vidi gjithë zora. Po s'ka gjë, vetë mos e lëviz shumë. Nuk e mund. Pa. Anche di vetro, non sono neanche patatine. Dopo un piece, si duce un piece. Sì, perché era l'ultima e sta finendo, quindi non ti prendevo un tanto. Sì, perché io voglio mangiare oggi questa. Barua me blerjet neve. Tani po ikë me gjithë të karocat, i pusim në bagazh gjërat. Edhe t'i lejm karocat. Edhe do ikim për në shtëpi. Hajde dhe kujdes se aty kalon makina. Prish. Frenat. Qa moj? Frenat. Më duket se ngellëm këtu te IKEA se nuk e dim se s'po ndizet makina. Edhe... Thot, o, diçka lidhi me frenat, tu nuk e di. Dhe kemi ngellë këtu. Po presim. Tashi zbesoj se do ndiset se kemi 10 orë që po e provojmë. Besoj do vi dikush na marrë me makinë tjetër se kemi dhe gjërat edhe me gjitho 1, 2, 3.
4 veta. Ma tërë se kënë nuk e di, nuk e di, do ju avdetoj se që do ndodhi, po. Qa po bënë, Dezi? Përdi. Se? Në sandu në të udojla. Që dojë? Jo jam këtu bashkë për balë dërë. Do prisi, që jam në të mëra. Nga parë, jashtë. Po pëse si kënë shpi? Pëse makina nuk punan. Pëse së punan? Pëse nuk punan ato gjënat që për të kështë. Frenat? Po, frenat. Qa do bëjmë, do flejmë këtu në rrugë? Ja, do vje babi. Babi? Më duke të ngellëm këtu e desë. Po, më duke. Si me ndonë? Mu më duke në që do ikim shpi. Të duke që do ikim shpi? Po. Oke, pa, allora pëse po rrinë këtu? Po për si babi. Po për të babi, ne. Po bleti babi. Po që dhe në thosh në i gjo? Një gjo. Po më shifë këtu, më shifë. Unë i pari angra kizën, nuk ishe shumë e mirë. Kur kalë shumë kohë, nuk ishte i mirë. Ja, ja, pëse nuk ishte shi. Pa jo dihet që s'ka shi e kur ka kalë shumë kohë. Pa. Edhe nuk djevi ma për mu. Po të di qëte, si ishte me mente, me që ishte. Qik dal kena, priti se dal kena, edhe qa minuta dal kena këtu a fër mu dhe unën. Ajde kena dhe dalesh, ja kjo ish kena. Kjo ish kena, e po emri, e vet nuk është kena, po ne sirim kështu pëse eshim. Se që kam emri në? E kemi mbri kena. Aha. Brikena. Po, po ne i sirim kena, pëse është ma voqke. Brikena është ma mave. O? E kjo lunga. Ma ti kemi në Daisy edhe mund të siri Daisy, që? Ti e me mave? No, no, e solo ke kjo lunga brikena. Po, Daisy? Po, Daisy? Solo Daisy, veç Daisy të. Përke jo në nëna kjo lunga, dhe nuk kam në të Daisy. Poi, stavo dicendo che... Cosa stavi dicendo, dai? Stavo dicendo che il nome Brikene è più lungo, il nome Kene è più corto, quindi noi lo chiamiamo Kene, anche se non è il suo vero nome invece Brikene. C'è un po' per esempio che? Ma venime. Se? Se tu vieni a mare. Se? Se tu vieni a mare. E non mi dice e dove le macchine tu. La di me li loi. Appa dell'appa. Appa dell'appa, ma tu scavi il mum chef, se ho detto un pio hap, ma plop. Ma io ne cosa molto bella. Ma un chef mi rapa macchina, va? Ma un ti shikoj këmbët poshtë. Ajde, lozi me t'kapme. Pa. Prit. Kani, ju ti prendo. Kani, jene, ju ti prendo. Hajde. Kani, ju prendo. Një ditë. Nëme, i kone e davanti. Kone e davanti. Pasioni. Ho vinto perché che va sulla terra. Dai, dai, no, no, no. Hajde se nuk qua dashtu. Erdi makina tjetër. Nga kjo makina e 2016-es do ikim me këtë makinë. Gjëra do lejmë gjitha këtu te makina tjetër se nuk nxej gjë. Po ti kem ne vet pak, do mos ngelim neve këtu. U kësime prap në origin, dhe prap të makina e vjetër. Shiko, ikon gjithë njerëzit dhe gjithë makinat gati, s'ka. Plus gjithë shëndra të rektarës në bjullë, këto makinat që janë këtu, ndoshta kushe di ku janë. Ka shi të bëjmë një marje të disa nga gjërave, që na indzen atje dhe që mund t'na duhen. Aja. Po bëhet nat. Aja. Aja. Thank you.
Tani thjesht duhet i marr gjithë këto gjëra ti çën brenda. Këto ishin ato që mori dje Daisy tek IKEA. Jan këto kokriza. Kaka çun. Edhe kishte edhe këto. Format një drejtën dëshimal, një vogël, një zemër edhe një rreth. Te këto bën formën që don. Për shembull kjo është zemër vetë, është e mbushur me ngjyra që don vetë. Edhe pasaj ve një flet letër guzhinë sipër dhe me hekur e kurosje, edhe bëhet kjo. Edhe një tjetër për shembull që e bëri Daisy. Edhe kështu mund të bëni shumë gjëra. Si shumë gjëra. Edhe arkobalenat. Po Daisy tani po bën një ulber, edhe mund t'i varni të çelësat në përçanta ku të doni. Edhe unë do përpiqem të bëj këtë se vdes Stitchin e vogël. Tani thjesht do përpiqem të kopjoj këto format që ka vendos kjo, për shembull sa bluza, ceza. Edhe besoj të dalë shumë cute me si, po pres, më pëlqen shumë. Këtë blu njerë do bëj sot, pastaj kismet këtë rozin. Kena, po të i mërë në shpi. Si, non posso. Ti faqë në altro. Okej, okay, më fërë. Dhe sot kur për i thea Daisy do bëj këtë stitchin, ma qa është kjo gjoja bluja vëdhe? Qishe janë kukula, kartona? Aja, bëne ma janë bukra. Tërko kemi dhe rejnë gjumë të që dhe të atu ndim kur të vëmë që. Ma janë bukra më gjerë s'ke pa Lilo dhe Stitch duhet i shojmë se s'bën sot në darke. Në basit për këto të i shofim, don. Mirë. Që ti shofim të bukra. Ma gjerë që këllë e roza. Ma unë këtë nuk e maj me fare sësh. Ndo shta ka dalë një Stitch tjetër, maj me vetëm këtë blunt. Ta shi iniciamo, jo faqe po isto. Kënë me të qëmë parlare. Si ke po qëmë. Dhe mos haroni të pini ujë dhe të hidratojni, si këtë shumë rëndësishme. Kena se pinë gjithmonë. Nëse jeni kurios për të gota dhe keni tek video a kalu që kemi marrë të përdora dhe ishin si të rea plus kishin akoma qmimi në 6 disa dhe më thënë 7 euro në tërkën e morëm 5... Shifeni të video a kaluar se qëfar morëm. Shumë lirë dhe ishin të papërdora. Deri tani e kam bërë gjithë siluetën e Stitchit. Tani kam gjetur vetëm pjesa e bardhë. Pastaj është pjesa më e lehtë që vetëm mbush gjithë blu, nuk lodhesh as me kontrollu më i madh gjërat, vetëm me mbush gjithë blu dhe këtë. Do mbush njëherë gjithë bardha që janë pak, pastaj vetëm të pjesën e veshit e pastaj gjithë blu nuk vonosh. Peshin, që është e kovalinu? Eshë një gjë, se janë, eshë ku... Emën, emën, se ka emën? Shper. Eshë një uber. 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 Ok, edhe pastaj? Pastaj kene përbën këtë gjënën e bukur. Kjo në fakt nuk më rria shumë në kosta, këshu dhe më se në bërë gërgja më shpejt se sa mendova. E ka emi Stitch i blu. Stitch. Stitch i blu. Vetëm Stitch. Stitch. Edhe kjo gjëja shumë super, që se qa skrioni me këtë, që mund t'i vendos një edhe një magnet nga poshtë, edhe t'i vendos një të fotografi shumë forma, ose me shkronja. Plus mund bleni dhe këto kutijat kështu me ngjyra tjerë, ka dhe ngjyra pastela, aty s'kishte, por edhe për çdo figurë mund t'i gjeni shumë lehtë në internet, si me i bërë, nuk lodheni me i mendu. Thjesht mund të lodheni me i vendos, por... Boni Stitchni, se është shumë bukur, ki Stitch. Ka me bo? Stitch. Stitchin. Stitchin. Stitch. Qa po bësh e ti dhej sa më po? A një ulber. Bravo, e majte në në. Mbarova dhe këtë, të një ka ngelli vetëm të mbush gjithë pjesën brënda, të pjesët e barda, me bëqjel dhe mbarova. Ndërko Daisy po shikon Lilo dhe Stitch të Disney Plus. Edhe unë nuk e dija po sa shumë që ishqin. Kishin dalë shumë tjera, unë më dova se ishte thjesht ai fare originale. E mbarova dhe këtë ka dalë shumë cute. Një tip është që këto t'i hidhni në një tavë që t'jetë sa më e gjerë, nga që është sipërfaqja më e madhe.
Dhe i kap një gjeni ngjyrat më lehtë, se këtu barojnë ngjyrat dhe duhet rish ta përzish që dalin ngjyrat që duan. Ka dalë shumë kjo tani, do t'i bëjt e hekuri edhe janë gati. Bëjt këtë dejzi në pëllim, vetëm i vendos letër guzhine edhe pastaj e bën me hekur rovash. Ky hekur i shkrinë atë pjesën lartë edhe bashkojnë rafët edhe rinë gjitha si një formë, nuk duke në zvrimat. Mund ta kontrolloni që mos ta bëni më tepër se ç'duhet. E kontrolloni që ose është okay. Me një gjë mund ta hiqni këtu. Se hiqet lehtë, nuk është problem. Duke qenë se kjo është ngrohtë akoma, mund të bëni një vrim që ose doni me varë diku. Po ja bëjmë më këtu të mesit. Atyre zemrave ja kam bërë në cep. Që fëse është bërë pak si shtrembët, leni në një superfaqe drejtë dhe vendos një ca gjëra të rënda si për ca libra dhe pastaj merr formën drejtë. Përpiqeni ta bëni kështu një drejtësisht që mos dali një pjesë më e bërë dhe një pjesë më e trashë, një më e hollë. Mendoj që këtu është okay. Te roza mund t'jetë bërë qik më shumë, por... Këtë nuk do t'a shpoj duke qënë se ishte goxha i madhë, shikoni gati është sa një dorë. Shiko? Gati sa dorë, kështu që nuk është se do t'a bëjmë me varë se qelës ose është diçka e tjilë, kështu që nuk ja vlenë. Mund t'i ngjis magnet nga mbrapa dhe për me vendosë fotografi. Ka dalë shumë super cute ose... Këto dollën shumë të lezeqme, ja të tregoj edhe njerë, këto dytë para që i kishim bërë, bëm dhe një me iniciale dhe me shkor një dollën shumë të lezeqme. Ja dhe këto, e Daisy-t. Ja dhe Stitch-i. Më pëlqen shumë. Mendoj që kjo është një aktivitet shumë i bukur për fëmijët sidomos, po edhe për të mdhejt, për heqin e nervave, relaksim, do më thënë antistres. Edhe për të veshlit është shumë krijues, shumë i bukur, shumë art, po edhe nuk është se është një lodër që luan pak edhe nuk do e prekim më me dorë. Gjithë këto janë aq shumë, plus ato të tava mund të bëjnë pafundësisht shumë gjëra. Edhe që do i kenë dhe mund t'i mbajnë ti për dorë, lodër figura gjëra nuk është se. Pra nuk humbet, ja vlen shumë kjo si lojë. Ne u kënaqëm shumë sot, pavarësisht se na u prish makina dhe ngelëm atje shumë kohë, por në cika që erdhëm shpije dhe u knaqëm dhe me këto. Shpresoj se t'ju ketë pëlqyer kjo video, nëse po bëni një subscribe, si që thotë e kjo shenja mbrapa, edhe nëse su pëlqeu video, bëni subscribe, se mund t'ju pëlqejnë video të tjera që kam postuar. Më ndiqni në Instagram nëse dëshironi. Bashkë dëshimi në video tjetër. Ciao!